Se është kjo që i prek edhe në emision para kësaj, domethënë me një huaj që ka qenë. Faleminderit shumë që erdhe bek. Faleminderit, mirë se zeta. Jo mirë që pas këtë bashku këta profesion dhe ulemon. Klerej këtë fetar. Bek, ishme të diskutu lidhe mbi figurën dhe personalitetin e heroit të në komptar Gjesh Kastriuti Skënderbiu. Po. Dhe ishte pyetja ishte se a është heroi komptar i yti Gjesh Kastriuti nëse tamam me shembull ka myt gjatë luftës një katolik që ka qenë domethënë në Itali ose jo vetëm shqiptar. Po, nëse ai ka vrarë katolikun e takoi edhe në besimin katolik, po nëse ai ka vrarë për shembull italian, kur rrezikon kumbin tëm, ai normalisht hero jam se ai ka mbrojt kumbin tëm shqiptar, s'ka dallim te je a ky musliman a është ai sheh apo ortodoks apo vëllazë të mi. Domethënë ai ka mbrojt vendin e vet. Në mëtë që është heroj jemi dhe kam e konë heroj jemi. Për shumë ti si njëri se më ke thonë gjatë biseda është të private që kom posë që ke orë sonë të mi sfidu klere këtë fetar. Që a i shekon ti në gjendje për këm me ndru fejë. Në mëtë prej katolik me dollë më bo budist, apo më bo si ikbaldi, apo më bo shej, apo më bo si hujgja. Musliman. Musliman, realisht. Në qovë se e rizikoj kumbin tem, atër unë e bona me zëtësef musliman pa fi problemi. Bravo, ja meritan të atë. Unë s'kisha më bëhe, për shembull, se i takoj besimit katolik, më bëhe italian apo francez apo amerikan. Unë du më bëhe kumbin tëmë, traditën të mija, në poli dhe të... Si pas të ija, e ki ma të ofërt huëgjën, që është musliman, Ilmir e Gjepi, apo e ki një italian, dhe më thonë, Papa Benediktin e Sorsht. Ja, unë për të tërgoj këtu publikisht, se unë e huëgjës, Rezepit, një thumat vogli nuk ja për asë një italian, asë për një amerikan. Kjo është lovajem, dhe jetë lovajem. Feja është për mu është një loj partije, si cili mundot me pos njerëz ma shumë ose me naspjegue rrugën e drejt Zotit, po shkort kjo është lovja në vetë lovja. Ma, sigurisht për e të ndërë të një. Tërës, a ki nej kondre replik të? Jo, unë vesh do të ndërli dhe sha të pytja jute, sepse me pytjen si e shtrove i bëndëm dëmë Skënderbeu. Po e thamë këto ma erët. Se nuk kolloj të thot që nëse ka vërë në shtimë. E thamë i shtomë së të thëmë të tre. Se i takëm besimit tanë. Në më honë ka kalëzun një harmoni dhe tolerancë. Relativisht unë mendoj që nuk ka ato pika pa, ose pak jo, nëse ndalmi nga koncepti i raportit tonë me Zotin, atëre do dalmi edhe ka konceptit të tjetë edhe besimit tanë shumë mas pari për atë individ, edhe atëre si i tijil, gjeneran gjara negative edhe dhe më thonë perspektivën komtare. Sigurisht se po gjdo rrethon unë mendoj që nuk absolutikisht dhe më thonë nuk asniherë nuk e kam pa vetëm një situatë që duhet sakrifikoj njënën apo tjetërën. Unë mendoj që është një kompleks pak ma jena si qenje sociali njerëzit edhe mendoj që duhet në gjitha forma, në gjitha rrethona. U gjë po më qi shtrand. Po më lidh ti. Besimi me qenë stimulus që të jemi të frytshëm tash edhe në fillim, nëse mësohet për një dashuri për të afrën për njerëzit, nëse ajo do të jetë sigurisht një kontribut edhe kombëtar që faktikisht e bën edhe kombin më sublim edhe më të pasur. Po nëse jemi të prirë nga dhuna, nga pretendimet e ndryshme, ajo më sfarë është si një farë që mbillet në dy edhe të si tilë, kemë më kanë edhe kombëtari, keq edhe fetari, keq edhe njëri keq. Në format ndryshme. Kështu që nështa nuk e din këtë, nuk është një kanarë që i ma dy gjona njëjtë, por gjithsesi, dhe me thonë, feja duhet tjetë në emancipimin në shpirtëror të njëriut, dhe si i til, atëre duhet që të reflektash mirësi, tjetë automatikisht je atëre dhe kumëtar dhe njëri që kemi qenë i mirë i praneshëm, spaku për të mirën edhe edhe një loj kulture që... Po e gjemë dhëtë po dhe me këpë pajtuat me ty. Gjësëse... Se deshta me shkullet... Dhe ka shqipat, po të tregaj pra një njarje me që e do... Shkullet e me shvi se të shiu dhe të zunja i këpallin me të përpanç. Ta kesh dorimi të ndëgjash të është me interes. Po, po e është pytja të mon, ju përgjish pytja të talo. Shpet, se u përgjishja... Po, ajde. Më harët shkurt. Kupe Danja, Jakub Ramadani, njarja ka ndodhur në Shkodër. Kush ka qenë Jakub Ramadani për publikun? Tash,
tregoj. Edhe Shkodran, edhe i vren që disa asker turq, tre asker turq, po e ngusin një grua të krishterën. Edhe i del për tiran shkort historis, edhe i vret ata turqit për shkak të mbrojtje të nderit të asoj grua shqiptare katolike. Edhe ndër tjera, që të regon ajo poezia populore, që ka thonë kemi Bajram e Pashk, por shqiptarin e kemi Bashk. Bashk. Ne e dim që ka thonë, e ka thonë, e ka thonë kupe donjo, Gjeshfishta e ka treguar rost. Do të ajtë që ka thonë ato është musliman. Musliman. Po, që ka thonë në atë rast, kër i ka shpëtuar atë gruën e krishterë. Bravo. Shelini, a pajtu është i me Bekën? A e në gjenje ti dhe me sakrifiku fejen për këmpë? Tash, pyetja shtrohet kështu, të kombi o kombi, feja o fe. Edhe? Tash, kuptimi është... Po, po, a pajtu është me Bekën, për shkakun që është gjenje me sakrifiku fejen për këmpë? A kështë pranu ti për shkakun po katolik, ti? Për këmpë? Po. Tash, fjala është, besimi është, edhe kombi është diçka pa preshme, dy aspekte. Dy aspekte tas. Tash feja vjen prej Arabis. E ka shkep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Feja islame është ndon. Para se marr thoin turkin, na jemi kon katolik apo jemi kon ortodoks apo jemi kon pa fe. E na ka bo turki me fe. Nuk e vërtet. Pse? Se para turkit jemi kon arabës si kanë ardhur me deva në Kosovë. Me deve kanë orë, pja rabis. Edhe kanë pru fejnë. Zënja Ekbole, a pajtu është ti me mendimet e Bekës? Unë mendoj se... Lije telefonit, lutna, se jena në emision. Pavarësisht nga dhe dashuria, po pavarësisht nga dashuria për kombin që keni, unë besoj se nuk duhet ti rezikoni vlerat e juaja kombëtare, fetare, dhe tradicionale. Sepse feja nuk është një gjo që është qikmish e veshi edhe e heki kur ta du, kur du e veshi. Po, zduhet me reziku bindjen tënde shpirtënore për diçka që veç është ekzistuese si kombi, si heronja tonë kombëtar, sepse mua, Zoti, nuk këm ka pyet në cilin vend me linë. Absolutisht. Prandaj, ajo fanatizmi i madh, apo mos themi ajo nacionalizmi i madh, që me dashurit madhe ndaj diçkaje, në qënë në një fanatizm i cili